Tani thot, premtim të kalimit të së drejtës e pronës për dhurim. Për dhurim. Atër të drejtojmë. Po, është firmos kjo. Po. Po, mund të shohë, mund të afrojme pak të shohë me kamerë. Premtimit dhe dhurim. Pra, atër të dhurim. Do kërkojmë djesë që të afrojme pak, të bëjmë një... Atër, këtu nuk e di se sa ju arrini ta shikoni. Jo, shumë. Po, ja, presim pak sa të fokusohet. Besoj se nuk e di, keni mundësi të... Kënë mbritur shkresa, po, nga detyrimi i përgjithshëm juridike, sejteve, se kuptoj këtë. Çfarë është kjo? Po, çfarë është kjo? Kjo është kontratë e firmosur tani, më, ku personi ka rënë dakord dhe në faqen e parë... Ku është kontrata? Për dhurim. Po, ta hapim tani. Jo, kontrata është, jo është e firmosur. Kjo është kontrata. Po, prapo, leta hapim tani këtu, ne, edhe të shikojmë. Këtu ka vetëm firme, nuk ka vullë. Këtu nuk ka vullë. Këtu nuk ka vullë. E gjitha deri në fund, vetëm fleta fundit, ka një vullë. Fleta fundit, ka një vullë. Këtu, ja, vetëm kjo ka vullë nga gjitha, 8 fleta, 9 fleta. Qa vullë, vullë notere, për qa? A është vullë notere, qëfar vullë është të janë? Unë nuk e di, është apo së është e ligjshme kjo, sepse nuk jam marrë me... Kjo është Bashkia Tiranë, vulla. Po, po është vetëm fleta fundit. Qarë, qarë. Nuk kanë të gjitha fletet, që ligjërit du të kete dyja fletet këtu, që unë nuk di që mund të shfarë mund të bëhë. Po, për gjitha këto gjëra, a u sjaruan me Kryeministri Rama, qëfarë tha Rama sot për gjitho vrejtja? Që shkorën si shumë. Atërë. Ka 5 vula, vetëm për një përkëthim ka 5 vula. Një përkëthim ka 5 vula, edhe të nëteri, edhe të përkëthushit. Kështë kjo s'ka vula fare. E qartë, okëthej, këthejmi të këvëndyën. Në fakt, ne nuk e di kemi, dikoj që ka qënë sonë të kontakt me Kryeministrin? Jo, nuk janë. Nuk janë, asë një nga gratë. Nuk që ka. Atër, ka qënë vaza juaj. Qëfar premtoj Kryeministri, sepse në munges të vajzës, do të në nuk në vlenë ne, ne në vlenë letrat. Po të shofish edhe kryeministrin, edhe kryetarin e bashkisë, edhe të gjithë ata që dalin, edhe disa, kam thënë, një avokat fodull, edhe është fodull, jo se mund tjetë shumë i zgjuar, për kur nuk me del me letra, e kur thot gjyshe të vërtetës, e nuk thot të vërtetën, të manë gjyshe të vërtetën nuk ka. O ka të vërtetë të plot, o s'ka hiqë, gjyshe të vërtetën nuk ka. A i thot, unë i premtoj ligjës, thot që marrëna 10 muaj, marrëna vitet, do të futët marrëna. Kusha e bërdi këtë premtim? Avokati që ishte të një studi televizive me ligjën. Jo, jo, Rama, që farë u thatë? Edhe të premtoj. Kusha është kjo avokat që premtoj? Atëri, që ndrojmë të kryeministri, talëm avokat. Kryeministri të shqipë. Kryeministri farë ka premtuar sot? Nuk ka premtuar zha, pra. Kryeministri tha, atje e ledzëj, do të marrë kash metra. Por nuk e ledzëj gjithën to që shë thot me dhuru, a i thot, a i më thot, edhe të marrë 1000 metra, më të thot. Por unë që kam shkru me këtu, unë lezhej që ka shkru me këtu. Fatë mirë shqirë di me lezhut gjithë të një kaj shkollë. Pra, artë shkru me këtu, ka vullë e firmë, edhe në prezencë një marveshje, batë në prezencë të dy personave edhe noterit tre. Që dhe me thënë noter, dhe me thënë dëshmitarë në gjuhën e vjetër, pra, dëshmitari, dy palet, edhe objekti. Ko është objekti? Ko është projekti? Gjithësësi, pra ju e keni atë frikë që kryeministri mund të hajë fjallë? Nuk e frikë, jo, nuk e frikë, jo, fjallë, përpëse, a hera parës e ha fjallë? A i ka thënë të delegalizit gjitha dhe bas 4 vjetë shohë japonë, nuk e rinjë përshqinë gjithë shka. Unë të kovë artan lamen, edhe më thartë në lamja do të medhe me problemin, ashtë ma shumë kur më tha muët që të një letës me vlerë që ke paguët i 29 milion, do të kthejmë shmimin e tregut. Për ku ti që kam bletë trekë, thashun? Për ju e keni paguar... Kam paguar 29 milion lek me letë me vlerë për trullin edhe për... Kështu ka qenë atëherë, 200 metra trullë edhe... Po që të dhanë letemi qërgjë? Sepse u doshin edhe 27 milion lek në dorë. Jo në dorë, Mihel, në mi pagu kështu lek kesh. Edhe thot tani të pagu i thot unë, për letër me vlerë, thashun, që i ke përdorë, a këtë përdorë me 100%. Po, tha, po, në të kash këthejmë, tha, kash ka qenë ashtu. Po, mirë, hike merë, thash, ja ku është firma bëshati këtu. Hike merë bëshati, thash, e me letra me vlerë ka bo. Hike merë gjitha dyshanet, hike merë gjitha apartamentet, hike merë gjitha, se shumica 70% e objekteve në Shqipni janë bo me letra me vlerë. Qartë, të rrim të këpërë në tokë. Kjo tokë, kur erdhët, a
kishte pronar që u vendoset, si u vendoset? Nisho, kjo, pastaj ju me të drejtë bani pyetjen, por kjo nuk ka lidhje, është lidhje ju si gazetar me të drejtë bani pyetjen. Jo, dal në pyetjen sepse ju sot keni deklaruar që gjysma e pronës është pronë një italiane, apo jo? Po, po, po. I qëndroni kësaj deklarate? Jo, nuk i qëndroni deklaratës, kam është letra këtu. Ce thot, mi hel se e nxorë edhe sot, se thot, bile mos kam gabu, un po ju jap ato të veke men që ka nxjerë ai, vjet, edhe qësi ka rrejnë të veke meja, po rrejnë edhe un, qësi ka rrejnë të veke meja, thot,